Hajde, share, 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 gjithë bashkë. Jep një më vlla, share. Vetëm se ka ardhë veta, kupton se ta rraf shumë. Vetëm se ka ardhë veta se ta rraf shumë. Më në më thësh më daj live. Jep një, jep një, jep një, jep një, jep një, jep një, share, share. Ka ja pesi të mrapa, o vlla jep. I ka ja Mos nxirr, mos nxirr rob. Jep një, jep një, share, share, share. Ora çka keni këtë share si qit motrën? Preke me dorë, thot, ja do ta prek unë me dorë. E do ta shohim. Preke me dorë, thot njëri, do ta shohësh. Jep një share, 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 shpërndanje, shpërndanje, shpërndanje. O shpërndanje, o vlla, i koti diamanti e. Ha, të fal. A diamant. Ah, Po kesh fatin e këtij edhe ti. Fal. Se më s'fajnë të vinë. Fol mirë, fol mirë. Se atje, në se s'kam gjë me ty, diamant, kemi mbyll muhabetet. Mirë, mirë, po po të them, vetëm desha me të paralajmëru. Ti me mua? Ah, Fal vlla. ik tani, hajt. Tamam, tamam. Jep një share çuna, share, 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 hajt. Jep një më vlla vetëm me share, vetëm me share. Shpërndani marr pur kur thon shpërndani, shpërndani shifsha motrën pjell. Si i qitë rob. Jep një më vlla. Shi ku e keni? Shive. A jam fadrom apo s'jam ja shifsha motrën pjell. Fal. Jep një, jep një, jep një, jep një, jep një share, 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 shpërndani, shpërndani. Shpërndani, thafshin durë. Shpërndanja, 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 shpërndanja. Si si qeshin, tallën dhe karin, besojnë. Hec o shoku, hec, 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 share, share, share. Share, share. Ha, se pa shpërndaj dhe, s'kam kuj mja që këtu. Hec, share, share, share. Për që baj unë, Ne ke joti djenë. ja, se shpërndaj unë. Ja, se shpërndaj unë, zëri ma shpërndaj ju. E, shpërndanja live-in, më keni këtu ke respektja, sa pa e kam kap këta, kupton? Ka arë si cjapi ke kasapi, edhe do t'ja ngjoni atë këngën direkt tani. Shpërndanja live-in. Jepni vetëm share, më keni këtu ke respekt, je gjithë bashkë. Hani këni çuna, goca që jeni, kaloni këni. Edhe ta shohim këtë fortin një herë, këtë horrin. Kështu di kap gjithë me radhë, një ka një. Një ka një, e keni parasysh vetë. Kaloni gjithë ka respekt, ja jo ku e keni respektin. Kaloni këtu ke lafja respektit. S'ka gëzim, do ketë gëzim për mua, do ketë çdo lloj gjëje, se boll kam kalu gjëra të këqija unë. Ja kaloni gjithë ne, ja ku keni respektin, tu më cep, se s'ka ku më ika, kupton sa është ostru. Tek e tek e pra, tek e tek, pse dy kujtoni ju se si ha unë? Vllai ha. Po çfarë thu më vlla? Manë vllai, ma manë. E, jepni, vetëm kaloni këne, ja ku më keni. Kaloni këtu ke respekt ja gjithë tani. Sa lek do vlla vetëm më na rreth. Hec, kaloni E, gjithë ke mana vlla respekt ja. Kaloni gjithë ke respekt se do a mbyll live-in këtu. Kaloni gjithë ke respekt ja, hec, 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 kur të vazhdoj 3000 vet, atëherë do vazhdoj punë me këtë. Qetha, ja më se ma qeth, s'kam ta qeth, se s'kam makinë. Se i shive motrën. Unë s'kam ardhur me makinë qethë, se i shive rëb. Heci, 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 shpërdani, dilni kënej. Dilni si ku jeni kënej, ja ku keni respekte. Kaloni këtu. Kaloni kënej ke respektja, e të vazhdoj punën në aksionin. Hajde se s'kam marrë kot deri këtu unë. Më në vlla Hajde. ti rreth. Kaloni gjithë ne ka respektja. I ka të Ore, njif një fajin apo jo, e që, e që kam të, që që shto vap, e kapi, rrop që shto e përplasi për muri. Më në vlla jem, o vlla. Hajde. Kaloni gjitha ne, kaloni nga respekti, ju që jeni 1500 veta, kaloni djerë nga respektja. Kaloni gjitha ne. Hej, që... Ora, më di mua, o, jam që maluka për i pukë, ora, pidh motë, një në pukë banues durë, ju shpërthej, u qinerin e familjes. Që a dhoti, pse këtë kam marrë në qarkullim unë? Hajde, shoku, hajde, kaloni gjithë tu kë respekt, ajo ku e keni dhe herë adresën. Ja ku e keni. Shive. Nga interneti më shani mu, ju po prisi këtu nga afër. Nga afër më shani mu e shifni ajo, se rri që shtu në pak si urë, se s'rri kotun. Ika e mbyllë tani, hajde. A më në vlla jem. E një më rregull tani. Vlla, Tani. Më lë këtë live flasin çka për të falë. Jo, jo, s'do i folim këtu, sa a jena është për live, a jena zim live. Po, kur dush. Ha, Ne puna është se serim kështu, jo për live vlla. si e don? Kam, po kështu kam frikë. A, ke frikë shumë? Po frikë nga live mos e ke Po, ja 50 shpërndanje, shpërndanje, shpërndanje live-in. Jo, 5 veta s'jam këtu, s'ka asnjë tek pull jam, serioz. S'ka ku jam. Ja. Tek punë serios më keni. Tani që të në t'i bëj unë? Thun ju. Kështë të tallë kari, në rrët kari. S'ka tallë këtu, me shajtje me bajë. Thot Fëkreti, shkujti Fëkreti, sot më ka shajtë edhe mua. Ke shajtë Fëkreti? Kush është Fëkreti? Ai Kosovari. Po ku njohën? A ke shajtë Fëkretin apo jo? Drejtën. Po ku njohën ri? Ai ere që hym TikTok, ai që gjun gifte se ashtu, gifter. Pika është. Ha? Pika është. Kosovar. Me shpulla, thënë këto. Ato me shpulla me grushta. Me qa, qa u do kari, plak. Ha? Me qa u do kari. Ha? Grushta, plak. Një thot vjerë, lene thot si gjynaf, thot. Nga mos e Qa ta rrej me grushta me shpulla? Që një live-in 5000 edhe ta rrefim me shpulla. Grushta, plak, grushta. Nga fshje grushta, në unë. Ja se dhe jep, dhe jep edhe 100 erësh. I ke të na. 100 erësh dhe jep se ka rrugë për të Valla, bërë. o çun Flori me rrëfshi, ja, për zonë nuk ma se qafsha plak. Dhe jep Valla. 100 euro, a kupton? Me rrëf Se ka edhe rrugë për të bërë. O, paseraja. Jo, jo, për, për zonë. Ja, ja, se ta marr 100 euro, se di kështu. Jo, jo, se Ma e 100 euro. Me rrëfshi i kik, ka vlla. Ma e Valla, 100 shumë çun nona, gjë respektin. Ma e 100 Se euro. desh, se nga që kam TikTok, vari ka një respekt. Ma e këtë ere. Jo, po pashallah ngel hapë. Ma po, po, e motrës, drejt, jo. thash. Për zotin ngel hapë. Ore ma e thash. E, A do ikësh për Serbi? Se s'do ikësh ti edhe rradhë dhe pa lek, si qive rob. me rrëfshi. Hajde, jepni, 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 share, share, share. 100.000 dhamë. Ja, ja, jap se do ikë në Serbi, mos ja qirë. Ti ke tamam, se da jak do haje. Po mirë pse pas ke shajt respekt atë ti edhe Fekretin e ke shajtë? Kush është se njoh atë? Pa im ka qu lek në burg më shumë, ka respektu. Ku është ai nona? Ai kosovari, Pa ku e jo thonë. ai shqiptari i Kosovës. Po po, po pa sha, kam sha, se ke se rika. Edhe mund ke shajt. Na bashkim i zonën kur dush, zimi me grushta. Me vërtetë? Grushta nona. E ke me vërtet? Po kur grushta, unë unë jam specialist nona. nona. Ç'a thure? Po me vërtet e ke ti? O, po shej Maqedonisë po nona. E ke shajt? E po i Maqedonisë nona, se shava, po e morën telefon aron respekt ja. E zish me mu grushta. Po, po, Ço, jo, s'ma va bë. ço. Ço. ore. Ço. Ço. E ço. A mërte ke ja? Ço. A mërte ke ja? Po ço do mos zin grushta. Por, burr, direkt.